duhet ndjek për gjithë morën dhe shqiptarët, janë një popull që duhet ta mbajë mend me përfat kësaj kanë kuptuar këtë hala. Kam shkëtu në kom, po e hej ka në kom në të ashtu, punëtën edhe që rapin, edhe mora një fërfëre, edhe im shuva këtu, qak, shka del që du? Del gjaka, po, e këtu mi më shu, shka del që du? Pra, punë e krije jam kuq, edhe populli kejt, punë e krije duhet me qeni kuq në këtë rastë, jo me qeni një 6 vetë që a gjithë kuq një 6 barë, një 30 që a gjithë ndeti do në ulqin, a gjithë do, jo ashtu, pra, aqë sa, këdhon aqë me, edhe në pazara që ashtu, edhe në pazara që ashtu, sa bostan ke bli, sa pare ke dhonesh bostan me, sa bostan, sa pare ke dhonesh ka straveca me, në varë që ka të blejsh. Ushtrit, kur zdalin për ka straveca në pazara? Kur, ushtria zirë për ka straveca në pazara? Ajo të delë vitëm për sendet të shtrejnë. Për sendet të shtrejnë, a fësha pune, si njeri, si, unë si jam kur zonë, vesh një ushtari ka të unë, hiq as ma pak as ma tepër, hiq, as ma pak as ma tepër. Pa, unë zëmë një fjallë. Këtë që e bajnë edhe që do të bajnë hala, këtë anë kam obligim, kur zonë që do të të hiqë. Vetëm obligim. Vetëm ushtarët, a u veshëm një formën, ato ma nuk miren me sendet dvogle. Se dvogle apket janë para. Nështë e këtë që po thotë që më ndonë të këtë? Janë bajrak, janë bajrak. Unë në gjëmi për atas më dvedve, për në gjithë dvedve, kam të binu me temën. Qëka është fjalla flamur? Bajrak, qëka është? Bajrak është këmish atë të cilën e vesh këtë një popull. Një këmish keve ju banë, këtë popullin është timrena, këmish, si kjo. A ma e vesh një popull, kurse këta e vesh i unë e vesh. Ashtë një sen shumë i madhë, edhe rrëtha ti nuk duhet diskutohet, nuk ka diskutime. Ashtë një sen shumë i madhë, për atë cilën që ndrohë. Këtë bota e ka, ashtë zakoni vjetër, nuk ka zakoni.